Tenda shohim një koncept të ri, që është momenti rezultant. Fjala rezultante kemi hasur më parë te forca rezultante. Kemi thënë se është shuma e gjitha forcave që aplikohen mbi të njëjtin trup në të njëjtën kohë. Ndërkohë që momenti rezultant është shuma e gjitha momenteve që veprojnë mbi të njëjtin bosht rrotullimi në të njëjtën kohë. Pra nëse do shihim të boshtin këtu, po aplikohen 4 forca F1, F2, F3 dhe F4. Momenti rezultant këtyre forcave është i barabartë me momentin e forcës së parë plus momentin e forcës së dytë, plus momentin e forcës së tretë, plus momentin e forcës së katërt. Pra kështu e gjejm momentin rezultant. Po çfarë shpreh momenti rezultant? Ndërkohë që momenti me 1 do të shprehet efektin rrotullues zakis me forca F1, nga se do aplikoj e vetëm mbi boshtin, dhe se cili prej momenteve tjera do shprehet efektin që do kishin forcat nga se do aplikoheshin të vetëm mbi boshtin. Momenti rezultant shpreh efektin e përbashkët rrotullues të këtyre forcave në rastin kur aplikohen në të njëjtën kohë. Pra në rast se forca F1 do të sillte rrotullimin e boshtit në krahun kundëror, ndërkohë që tre forcat e tjera sillen rrotullimin e boshtit në krahun orar, momenti rezultant do na tregonte se çfarë do ndodhte me boshtin, teksa këto katër forca aplikohen në të njëjtën kohë. Pra efektin e përbashkët rrotullues të këtyre forcave që aplikohen në të njëjtin bosht rrotullimi në të njëjtën kohë. Po çfarë mund të gjejmë në momentin rezultant? Në momentin rezultant mund të gjejmë nëse një trup ndodhet në baraspesh ose jo. Themi se një trup ndodhet në baraspesh kur ai nuk po rrotullohet rreth boshtit të tij. Pra në këtë rast efekti rrotullues i forcave që veprojnë mbi të është i barabartë me 0. Pra siç thamë, momenti rezultant ose efekti rrotullues është i barabartë me 0 në rastin kur trupi ndodhet në baraspesh. Tani si mund të marrë kjo vlerën 0, ndërkohë që i dim se ka momente që veprojnë mbi këtë bosht rrotullimi. Vidim se vlerat e momenteve mund të jenë pozitive ose negative, bazuar në krahun që rrotullojnë ato boshtin e rrotullimit. Pra në kohë që kemi edhe vlera pozitive dhe vlera negative, mund të marrim vlerën 0 në rastin kur trupi ndodhet në baraspesh. Por gjithashtu, momenti rezultant mund të jetë ndryshëm nga 0. Dhe në rast se kjo është e vërtetë, atë efekti rrotullues është i ndryshëm nga 0, pra kemi një efekt rrotullues, dhe trupi nuk ndodhet në baraspesh, ai po rrotullohet rreth boshtit të tij. Ne kaq kemi lidhje me momentin rezultant. Vitin e ardhshëm do shohim një ushtrim ku do e kuptojmë më mirë se çfarë shpreh momenti rezultant. Prandaj shihemi aty.